Brodhi nga Brodhi, për prap në Vendlindje kthehet. E ku ka më mirë se sa një koncert i madh dedikuar Luiz Ejlli. Ditën e sotme i vet ka shpërndarë në profilin e tij në Instagram një foto ku shihet i ftuar në një nga klubet e natës në Shkoder. Dhe lajmëron sa tjetër djegin edhe të gjithë fansat e patriotët e tij shkodran. Pra edhe për Luiz Ejlli nuk harrohet Shkodra e tij. Edhe pse kujtojmë këtu që koncertet e tij më të mëdha i kishte në Shqipëri, Angli dhe Kosovë. Por vera është gjatë dhe shumë koncerte madhështore po e presin fenomenin përpara.